Fund misteri 2 vjeçar gjenden mbetje mortore të turistit belg në kufirin Shqipëri, Republika e Maqedonisë së Veriut. Pas gati 2 vitesh kërkime, duket se i ka ardhur fundi misterit të zhdukjes së Mark Joris, 72 vjeçarit nga Morsteli belgjik, i cili humbi gjurmët në shtator të vitit 2024 gjatë një ekspedite malore në Shqipëri. Mbetjet mortore dhe sendet personale të tij janë gjetur gjatë fundjavës në një shpat mali në kufirin mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Edhe pse analiza e ADN-s ende nuk ka përfunduar, familjarët dhe burime pranë çështjes bëjnë me dije se ka shumë gjasa që ato t'i përkasin turistit të zhdukur belg. Mark Joris ishte nisur në 11 shtator 2024 nga Peshkopia për të përshkruar itinerarin malor, një rrugë gjatë ecje që shtrihet në zonën kufitare mes Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë Veriut. Në 15 shtator gjatë etapës 19 dhe të fundit të udhëtimit, ai humbi çdo kontakt dhe prej tij nuk pati më asnjë gjurmë. Zbulimi u bë nga policia kufitare Maqedonisë Veriut, e cila gjatë një operacioni tjetër kërkimi gjeti mbetjet mortore dhe sendet personale në një terren të thepisur malor mes zonës së njohur si pika kufitare e 33 dhe liçenit Podgorečko. Sipas autoriteteve pranë vendit të ngjarjes u gjetën edhe çanta e shpinës, tenda, thesi i gjumit, një këpucë për ecje malore, një kapel dhe 2 telefona celular. Hetimi me ADN është ende në vijim, por ka prova të forta që tregojnë se bëhet fjala për personin e zhdukur, tha Lisolet Claessens nga prokuroria e Antwerpit. Autoritetet kanë mundur gjithashtu të lidhen një nga telefonat e gjetur të Mark Joris përmes numrit email, një kod unik identifikimit të pajisjeve celulare. Pas zhdukjes së tij për gjetjen e 72 vjeçarit u angazhuan shërbimet lokale të emergjencës, ndërsa edhe familjarë e miq të tij udhëtuan drejt Shqipërisë për të ndihmuar në kërkime. Sipas të dhënave të publikuara gjatë operacioneve të mëparshme, ata kishin kaluar shumë pranë zonës ku më vonë u gjetën mbetjet e tij. Mark Joris, banues në Mortsel, ishte pensionist dhe një pasionant i ecjeve malore. Përpara pensionimit, ai kishte qenë tromponist në orkestrën Bruxelles Philharmonic, gjithashtu kishte drejtuar orkestrën harmonike të EGM dhe kishte qenë pjesë e bandës muzikore të Akord në Borgerhout.